Një automjet që rezultoi se ishte një Benz B-klas ka marr flak para ditën e së entes në qendër të qytetit përpara institucionit të prefekturës. Makina është parë fillimisht që të nxjerrë tym në pjesën e parme, ndërsa më pas u përfshi nga zjarri. Në drejtimin e automjetit mësohet se ka qenë një vajzë që për fat mirë nuk ka pësuar lëndime. Ajo mësohet se ka zbritur më një herë nga mjeti sapo ka konstatuar tymin. Të parët që i kanë ardhur në ndihmë kanë qenë punonjësit e prefekturës me fikse zjarri. Ndërsa më pas kanë mbritur forcat zjarfikse. Nga dyshimet e para, mësohet se shkaqet e rënjes së zjarrit ka qenë si pasojë e një avarie në motorin e mjetit, ndërkohë që hetimet vazhdojnë.